Zëvendësën Dimën, sekretari i shtetit Matthew Palmer thot se Beogradi dhe Prishtina në tryezën e bisedimeve duhet të kthehen para zgjedhjeve lokale në Serbi të paralajmëruara për pranverën e ardhshme. Kur është fjala për kalendarët politik në Serbi dhe Kosovë, një dritare tani është e hapur për mundësinë e kthimit në negociata dhe progres. Zgjedhjet në Serbi kanë të ngjarë të vinë në pranverën e ardhshme dhe është e rëndësishme që bisedimet të vazhdojnë më parë, sepse cikli i zgjedhjeve bën më të vështirë, ka thënë Palmer. Palmer thotë se është e nevojshme të gjendet një rrugë për Beogradin dhe Prishtinën që të kthehen në tryezën e negociatave. Tarifa që Kosovo ka imponuar produkteve nga Serbia dhe Bosnia-Hercegovina duhet të hiqen dhe dialogu duhet të vazhdoj. Shpresoj se të dy palët mund të arrin marveshje për normalizimin e plot dhe se kjo do ndodhë sa më parë, por nuk do të jepja ndonjë kornizë kohore për këtë. Gjithçka varet nga se të dyja palët do të jenë të gatshme të vazhdojnë në këtë mënyrë, së pari të kthehen në negociata dhe pastaj të arrijë një marrëveshje, citohet të ketë thënë Palmer. Zëvendësën Dimës i sekretarit amerikan të shtetit Matthew Palmer kishtë thënë se mund ta paramendoj veten si pensionist në Beograd, kurse tani ka zbuluar se gruaja e tij vjen nga Beogradi. Gruaja im është nga Beogradi. Fëmijët e mi flasin serbisht, shumë vite kam jetuar atje. Serbinë e njoh mirë dhe jam i lidhur me të. Shumë do dëshiroje ta shoh në rrugë të qartë drejt të ardhmes evropiane, u shpreh Palmer.